Mund lidhemi me kolegen Zirjeta Jahjaga, e cila është në lidhje drejt për drejt në Skype nga Shkupi. Zirjeta, përshëndetje. Përshëndetje, Iriona. A mund të thuash çfarë reagimesh ka patur në këto orë pas konferencës së ZAEV? E para ka reaguar kisha ortodokse maqedonase, e cila ka theksuar se nuk është armik i këtij populli për t'u përgjuar. Ky është reagimi fillestar i peshkopit Timotej, i cili për një bisedë telefonike për mediat maqedonase ka theksuar se ka qenë i befasuar nga konferenca për shtyp e liderit të lidhjes social-demokrate, Zoran Zaev, i cili ka publikuar që përveç politikanëve, gazetarëve e biznesmenëve, janë përgjuar dhe përfaqësuesit e bashkësisë fetare maqedonase por bashkësisë fetare islame. Do theksuar ajo që ka bërë përshtypje për gazetarët është reagimi i Ministrisë së Punëve të Brendshme, duke theksuar se nuk kanë dëgjuar dhe nuk dinë asgjë për konferencën për shtyp të liderit të opozitës maqedonase Zoran Zaev, ku janë publikuar materialet e inciziuara të politikanëve nga opozita dhe pushteti, të cilët janë përgjuar me urdhër direkte të siç ka thënë lideri opozitës maqedonase Gruevski dhe shefi të drejtorisë Mjalkov. Këtë sot mediat maqedonase e kanë thënë për këtë deklaratë, do të them për mediat maqedonase e ka thënë Ivo Kotevski nga Ministria e Punëve të Brendshme. Do theksuar se pas publikimit të përgjimeve ka reaguar vetëm vendro DPMN e kryeministrit Nikola Gruevski në kumtesën e partisë, theksohet se lideri i opozitës maqedonase Zoran Zaev i ka siguruar materiale që është shpalosur në konferencë për shtyp nga shërbimet e huaja dhe se ato nuk janë në interes të askujt në Maqedoni përveç paleve të treta. VMRO i ka bërë thirrje Zaevit që të denoncojë çdo material që posedon, por këtë jo ta bëj para gazetarëve dhe medjave, por në institucione shtetërore përkatësisht në hetuesi. Nga ana tjetër, po përmes një komunikate me shkrim ka reaguar dhe partia e Ali Ahmetit, e cila është pjesë e koalicionit qeveritar, duke theksuar se me vëmendje të theksuar janë duke ndjekur gjithë këtë proces dhe një herë është kanë kërkuar nga të gjitha palët e involvuara që këtë rast mos ta shurizojnë për qëllimet ulta politike, por organet e hetuesisë ta bëjnë punën e tyre. E kuptoj, ndërkaq që zëriet edhe diçka tjetër. Zaev ka deklaruar gjithashtu, përveç se ka bërë publike këto përgjime, ka kërkuar ekspertizë dhe një institucion që mund të bëjë ekspertizën dhe të vërtetojë se përgjimet janë pra autentike. I ka vënë në dispozicion të prokurorisë këto përgjime? Po, pikërisht këto të gjitha këto përgjime i ka vënë në dispozicion të prokurorisë, po prokuroria deri në këto momente, edhe paraprakisht kur ishin të, domethënë të bëra publike të gjitha këto të dhëna, është duke heshtur. Të paktën nuk ka asnjë gjysmë fjale nga ana e zyrtarëve të prokurorisë për të ndriçuar rastin ose për të theksuar se deri në cilën mas kanë arritur me dëshmi të cilat i posedojnë. Pikërisht për këtë mos reagim nga ana e prokurorisë, Zot Zaev i është drejtuar dhe komunitetin ndërkombëtar, duke theksuar se shpresojnë ndihmën e faktorit ndërkombëtar për ta ndjekur këtë proces me vëmendje, por gjithsesi dhe për të ndihmuar që e vërteta të dalë në shesh. Zirjeta, edhe një gjë të fundit, nuk e di, gjatë konferencës së sotme që ka mbajtur me gazetarët, a është pyetur, se më duket normale, a është pyetur Zaev se ku i ka gjetur këto përgjime? A i tërkohën ka theksuar, sot për herë të parë, në betën tërkohën ka theksuar se në këtë mas që është bërë përgjimi në Maqedoni, ku kemi më shumë se 26.000 qytetarë të Maqedonisë të përgjuar, nuk mund të bëj asë një shërbim tjetër sekret i huaj ose grupet e inteligencës për një arsye të vetme, sepse kjo nuk do të kishte mundur të kaloj e pahetuar nga organet maqedonase. A i ka theksuar se këto të dhëna i ka marrë direkt nga drejtoria e shërbimeve sekrete të Maqedonisë, më saktësisht qytetarët e shqetësuar të cilët nuk kanë mundur të durojnë dhunën të cilën është duke ushtruar pushteti. Nga ana tjetër, analistët politik thonë se sa herë që pushteti aktual është ballafaquar me probleme të mëdha dhe situata të palakmueshme, ka inskenuar incidenten drejtnike për të defokusuar vëmendje në opinionit. Andaj dhe druajnë që këto ditë të shumë të ndihesh dhe situatë
tërsisht të tensionuar që mos të keq përdoret për të nxitur ndonjë konflikt ndëretnik që të shpërqendrohet vëmendja e opinionit. Ndërkaq, edhe një gjë të fundit, të lutem Zirjeta, mos gabojmë, kemi patur disa informacione që Nikola Gruevski, pra kryeministri, do të padis apo e ka paditur liderin e LSDM-s. Është saktë? Po, do me thënë, analistët e këtushëm këtë reagim të kryeministrit Nikola Gruevski, dhe pse zyrtarisht edhe nuk dimi në qofë se është ngritur zyrtarisht padia nga ne kryeministrit Gruevski për liderin e opozitës maqedonese, por analistët e këtushëm kanë theksuar se kjo është një tentativ që Gruevski nga sulmues të dislokohet ose të shpërqëndroj vëmendje në opinionit duke e dalë si personalitet i sulmuar, më saksisht institucione që a i drejton të sulmuara nga ana e përfaqësuesve ose shërbimeve të ndryshme të inteligjencës, të cilët dëshirojnë të dasin, si që ka theksuar, do me thënë, kryeministri Gruevski, nuk ja duan të mirën Maqedonisë dhe dëshirojnë që të kryojnë incidente për të kryuar vetëm një favor të vetëm që opozita Maqedonisë të mund të merë pushtetin. E kuptoj. Besoj, përderisa nuk e përmende nga liderët e tjerë shqiptar, përveç reagimit me shkrim të BDI-s, nga liderët shqiptar nuk ka patur reagime. Rufi Osmani, Hashim Thaçi. Mendu Thaçi, as Rufi Osmani, por gjithsesi dhe lideri i Partisë Shqiptare që është në pushtet, Ali Ahmeti, deri më tani, as një zyrtar shqiptar nuk ka reaguar, do të thënë, nuk ka dalë para opinionit të sqaroj ose të shprehë mendimin e ti lidhur me bombat të cilat i ka paralajmëruar, të cilat veç më sot edhe i ka bërë publike lideri opozitës maqedonese, përpos disa komunikatave që janë shumë të cunguara, që janë shumë me fjalë që më shumë rrotullojnë mendime se sa shprehin një mendim të qartë, nuk ka pasur asgjë konkrete. Këtë qëndrim ose këtë veprim të partive politike shqiptare, analistët e kanë cilësuar si frikë nga ajo që disponon me të dhëna Partia Politike Maqedonese lidhur me veprimin e tyre politik këtu në Maqedoni. E kuptoj, Zirjeta, faleminderit për gjitha këto detaje që na përcolle drejt për drejt nga Shkupi. Do të jemi vazhdimisht në kontakt, mësojmë se çfarë do të ndodhë pas këtyre publikimeve natyrisht të rëndësishme.